kishte shkuar për studime në Ukrainë prej Sokotos, vend në Nigerin Veriore. Huzaifa Habibu, student, kishte arritur të mbijetoj agresionit rus në Ukrainë. Me të nisur lufta në Ukrainë, Habibu u largua, por me të kthyer në Nigeri studenti vdiq. Nuk janë të qarta ende rrethanat e vdekjes së tij, raporton BBC. Babai i tij Habibu Halilu Modaci tha për BBC-n se ai u dërgua në spital pasi u ankua se kishte humbje oreksi. 22 vjeçari që studionte mjekësi në Ukrainë do të diplomohej vitin e ardhshëm dhe kishte plan për t'u kthyer në Nigeri vetëm pak javë më parë. Pas 3 vjetëve, kjo ishte hera e parë që ai po kthehej në shtëpi. Modaci, babai i tij, ka thënë se djali i tij ua kishte rrëfyer të merret e luftës në Ukrainë dhe përpjekjet e tij për të shpëtuar. Nigeria deri tash ka evakuuar më shumë se 1500 studentë vetë nga Ukraina, por janë rreth 100 të tjerë që kanë mbetur të bllokuar në qytetin e Khersonit.